Nuk ma kishte marrë mendja që do ta ftoja ndonjëherë në studio, por ja që vjen kjo ditë dhe ftoj Lionel Messi. Mirë se vjen. Si jeni? Me gjithë kupën, ja, e maratonës. Pritet shonjër. Kënaqësi që jemi së bashku. Ore, ka ndonjë damar, siç themi neve në gjuhë popullore, baba yt nga Argentina me këtë mbiemër Messi? Po, duke qenë se në vitin kur kam lindur unë, edhe Lionel Messi ka pasur një futbollist shumë i njohur dhe shumë i mirë në atë kohë. Baba ime kishte shumë qejf. Dhe duke qenë se ne kishim mbiemrin Messi. E, për këtë po pyesja, domethënë tek mbiemri, ëh? Ai mburi emrin Lionel. Në fakt ju jeni me origjinë nga Shkodra. Nga Shkodra, po. A dhe babi e kishte të siguruar, po themi, pjesën e mbiemrit e kishte. Kështu që lindë ti, a i simpatizonte Lionel Messin. Kështu që ka një Leo Messi edhe në Shqipëri. Shqipëria. Ti normalisht, fillimisht se ke kuptuar, emrin që mban edhe ku diun çfarë do, si mund të reagonin njerëzit e tjerë, cila ka qenë ajo mosh që ke thënë, pritë se dhe unë që nga mësi a i? Mendoj që në moshën kur nisa futbolin, që ishte mosha 6 vjeçare, shokët e mi, kur i thosha që unë e kam emrin Lionel Messi, në fillim gjithë habiteshin se thonë se si ka mundësi që është dhe një Lionel Messi dytë. Në atë mosh, pra, e kuptova që kisha të njëjtin emër si... Po, besoj futbol kishe nisur të shije me babin. Po, normal, duke ndjekur dhe Lionel Messi në madhë. Lionel Messi në madhë, tu e me Lionel Messi Junior. Babi, kumbari emrit e kishte menduar, edhe paka shumë e kishte ndarë edhe në mendjen e ti se qëfar do të bëheshe, qëfar do të bëheshe ti. Kështu e diti historinë, normalisht. Por, Jasi na e tregon në këtë video mesazh. Jasi. Përshëndetje, unë jam Bledar Messi, baba i Lionel Messi. Leo që i vogël është marrë me sport, ne si prindër gjithmonë e kemi suportuar. Ai është pjesë e ekipit të Dinamos me U18, edhe pse është vetëm 16 vjeç. Ka qenë pjesë e ekipeve kombëtare të moshave të ndryshme rajonale. Aktualisht po ecën mirë me futbollin. Emrin e Leos faktikisht e kisha menduar pa lindur Leoneli. Ishte akoma pa lulëzuar mirë Lionel Messi i madh i futbollit. Dhe në momentin e madhën kur u bëra me djallë, emrin e kisha takësër, duke qënë që isha dhe tifoz me Barcelonën, edhe duke qënë që e dhja që Lionel Messi i ma do bëndë të dikushin, edhe shpërsojmë që dhe Lionel Messi imi do të dikushin. Babi! Po, edhe deri diku edhe një ëndër tjetër realizuar, ë djali Lionel Messit, ë? Pra, edhe fakti që ta ka vendosur ty emrin e lojtarit, por edhe ai vet është babai i një talenti të tillë. Mendoj që do ta bëj që të ndihet krenar për mua. A zemra. E rëndësishme është ti edhe ti shijosh të vite, por edhe pa tjetër të, të më thonë, gjdo aftësi të ndën, ta shfrytëzosh edhe ta vësh në jetë. Dhe shtu nisi futbolin, natyrshëm për të. Po. Topit, që gjallë vjetë. Topit, normal që i vogël, përveç se futbolit ka pasur dhe shumë sportet tjera me cilat unë jam marë, por për momentin futbolli është primari për mua. Shumë sportet të tjera i marrim me rrasë, nuk kalohen kaq gollajse. Tek çdo njëra ti ke shkëlqyer. Kështu që ishte futbolli, pastaj çfarë ndodhi? U mërzita apo doje të bëje? Jo, unë i bëja gjitha në të njëjtën kohë. Unë kam qenë dhe notar, kam qenë një notar shumë i mirë madje, fitoja dilja i pari në Shqipëri për moshën time. Përveç notit, kur kam qenë i vogël, jam pas marrë pak me mundje. Kjo ishte nga pëlqimi i anës së mamit. Mami pse dëshironte? Mami nuk e di, po mendonte nga që unë jam qunë, duhet di pak për vetë mbrojtjen e për këtë gjërat këshu, sepse së shatë gjëra keqe. Jo, pa tjetër, po ndërkohë bëje sporte, të fuqizojnë, të bëjnë, të zhvillojnë, sidomos noti, pjesa e super. Edhe fizikisht, edhe të shkathsojnë mendërisht, të gjitha.
pjesën e disiplinës, gjithashtu që ta edukojnë, ta servisin shumë më mirë, po të gjitha këto dhe shkollën. Edhe shkollën, normal. Shkollën nuk e lem dot nga ana e babit. Që nga të ndarë sektorët, në shtëpinë tuaj. Por jam shumë kurioze kur janë këto diskutimet, rivalitetet mes Leo Messi dhe Cristiano Ronaldos. Po, u normal që dëmbaj anën e Leo Messit. Qartë, mund t'i rreshtuar, do më si tifozit ti, nuk ka diskutim. Ja, nuk lëviz. Nuk lëviz. Kur? Për një lojtar tjetër, që ti vlerësosh në një aspekt. Deri sa Lionel Messi të dali komplet nga futbolli, atëherë do shoh për një lojtar të ri, por që me shumë mundësi do jetë vetja ime. Mirë, më pëlqeu. Me shumë mundësi. Ëndrash futbollit. Je sulmues gjithashtu? Sulmues, po. Sulmues, normalisht. Kështu që ajo është ëndra. Cila është stërvitja që bën? Cilat janë ato sakrificat? Atëherë, normalisht që të merresh me sport ka disa sakrifica, e cila është ushqimi, duhet të mbash një regjim të sakt, pra nuk duhet të merresh me sportet e tjera, për shembull si në shkollë, sepse mund të dëmtohesh. Mhm. Duhet lesh shumë qefe si shokët, shoqet apo gjërat e tjera. Mirë, tani jo të gjitha. Dërt e shokët e pranojmë ne po. Shoqet? Shoqet. Do t'i mbajmë pak. U morëm vesh. Okej. Kështu që kuvizime ama ka pastaj. Ka. Ti për çfarë të vjen më tepër keq? Cili është ai kufizim të ushqimit? Do thoja tek pjesa e shokëve, pasi në këtë moshë duhet të kesh edhe pak kohë për shokët, argëtohesh, bësh shefin tënd, kupton? Mm-hmm. Ti kur zgjohesh mëngjes, edhe kur e mbyll ditën? Në mëngjes zgjohem nga ora 6:30. Ëh, ditën e mbyll, mundem ta mbyll sa më herë, domethënë, në orën 9:00-10:00. Pasi më duhet të mbaj të paktën 8 orë ose 9 orë gjumë. Duhet regjimi i sakt. Dhe mami për shembull për gjitha angazhimet të tua, ato pjesëmarje në për aktivitete ndryshme sportive, ka me rajqet e veta si? Mami ka, thot që lodhem shumë, duhet bëj më shumë pushim, duhet argëtohem pak më shumë me shokët, duhet ta marr jetën më shtruar, thot. Ndërsa babi? Ndërsa babi është vetëm tek sporti. Sport, disiplinë. Babi ka piksinimin, ku duhet të arrishti. Mami është që ka këto me rajqet. Normalisht si mamat, ja e ndjekim çfarë thot mami. Për të gjithë ata që nuk e njohin Leon, Leo që në moshën 4 vjeçare merret me sportin e futbollit, ka zbritur në fush pavarësisht se si ka qenë koha me shi, vap, ngritës, balt fusha, nuk është tërhequr asnjëherë nga stërvitja, ka thyer dorën, ka thyer këmbën dhe prapë është rikthyer më i fortë se kur. Kjo më bën krenare për Leon, për karakterin që ai ka ndërtuar. Këtë vit mori pjesë në aktivitetin fanëran dhe kapi vendin e parë ndër 2000 pjesëmarës. Për Leon është vetëm fillimi i ngjitjes në këto arena të mëdha, për aktivitetet që zhvillohen në Shqipëri gjithmonë, por unë do t'i thosha që kam shumë besim të ai, tek vullneti që ai ka, dhe i uroj të ngjitet në skenat sa më të mëdha dhe të shikoj vetëm për para, të duash fillimamit.